أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قرش مجلسي يبسم ذيت نليبنا الوجيز في عقيدة السلف الصالح أهل السنة والجماعة داتا اكتي مجلسة جاش مذيت ذو الحجة امية كاترشين تري ذيت جاش تري ذيت نانتي دمية بس مذيت الحمد لله امية تكفاشة دوزت دو الركن الثاني الإيمان بالملائكة شتولا دوت pasi mbaroj autori nga trajtimi i rruknil awel, shtyllës së parë, fillon në trajtimin e shtyllës së dytë nga shtyllët e besimit, el imanu bil melaikati, besimi në melaikët e Allahut subhanahu wa ta'ala. El imanu bil melaikati huwa el imanu bi wujudihim. Imani në melaikët e Allahut azza wa jall është besimi në ekzistencën e tyre. Imanan jaziman, besim i prerë. La yatatarraqu ilayhi shakkun wa la raybun. Nuk mban ky besim asnjë pjesë dyshimi. Qala Allahu ta'ala amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Fat Allahu azza wa jall besoi i dërguari Allahut në atë që u zbrit tek ai. Pra i Zotit të ti, dhe besimtarët gjithashtu besuan. Të gjithë kullun amen e billahi, të gjithë besuan në Allahun, wa melaiketihi dhe në librat, dhe në melaiket e ti, wa kutubihi dhe në librat e ti, wa rusulihi dhe në të dërguarit e ti. Fë me junkir vujud e melaiketi, faqad kafara. A i cili mohon eksistensen e melaikeve, a i ka bër kufër, faqad kafara. Li qawlihi ta'ala wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Allahu azza wa jalla thot ai icili nuk e beson Allahun dhe nuk i beson malaikat e Allahut azza wa jalla, e as librat e tij, e as të dërguarit e Allahut, e as në ditën e fundit, yawmul qiyamah, faqad dhalla dhalalan ba'ida, ai ka humbur një humbje të largët. Fa ahlu sunnati wal jamaa yu'minuna bihim ijmalan, ahli sunnati wal jamaa besojnë në melaiket Allahu subhanahu wa ta'ala ijmalan, në përgjithësi besojnë se ekzistojnë dhe besojnë se Allahu subhanahu wa ta'ala i ka krijuar, janë krijesat e Allahut, janë të krijuara nga drita, i bindet Allahu subhanahu wa ta'ala dhe nuk e kundërshtojnë urdhrin e tij, nuk cilësohen me gjini. Wa amma atafsilan fama sahha bihi ad-dalil, ndërsa në detajim vetëm në atë që ka ardhur argumenti i saktë me të. Wa man samahu Allahu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam, dhe besojnë në atë që Allahu subhanahu wa ta'ala i ka emërtuar apo i ka emërtuar me të i dërguar ti Muhammedi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, minhum ka Gjibril el muakkalu bil wahi, si Gjibrili
i cili është i ngarkuar me çështën e wahjit, shpalljes. Wa Mikailu al-muwakkalu bil-matar. Dhe Mikaili i ngarkuar për çështën e shiut. Wa Israfilu al-muwakkalu bin-nafkhi fis-suri. Dhe Israfili i ngarkuar me çështën e fryrit tek briri. Wa malakul mautil muwakkalu biqabdil arwahi. Dhe meleku i vdekjes i ngarkuar me marrin e shpirtrave. Wa meleku khazinin nari. Dhe meleku i cili është i ngarkuar me qeshtjet e zjarit. Wa ridwanu khazinul gjenne. Dhe ridwani i ngarkuar me qeshtjet e gjennetit. Wa melekej el kabri munkeru wa nakir. Dhe dy melaiket që vinë në varë marrin njeriu në pyetje munkeri dhe nakiri. Këto janë argumente ose disa nga argumente detajuese në lidhje me melaiket. Ahli sunneti wal jema argumentet detajuese i besojnë dhe besojnë në tërsi tek melaiket Allahu subhanahu wa ta'ala se janë krijesa të Allahut, krijuara prej drite, i bindën Allahu subhanahu wa ta'ala, nuk kundërshtojnë urdhrat e tij. Ndërsa lajme të detajuar në lidhje me melaikat i besojnë vetëm me argumente detajuese. Dhe nuk lejohet të flitet për melaikat Allahu subhanahu wa ta'ala nga nisma e logjikës apo nga nisma e ndjenjes apo e dashurisë, siç ne dëgjojmë që këtu erdhen melaikat, këtu u shfaqen melaikat, ky është melek, nxjerrin foto nëpër internet duke treguar ja shikoje këtë njeriu me të bardha, ky është melek. Këto janë veprime të padrejta. Padyshim se Allahu subhanahu wa ta'ala ka bërë që nga melaiket Allahut azza wa jall janë që i vinë me lejen Allahut ndihmë besimtarëve. Por asnjëherë nuk lejohet që njeriu të thotë ky është melek, ai është melek, erdhen melaiket, kështu është e padrejtë. Wa ahli sunnati wal jamaa yu'minuna bi wujudihim. Ahli sunnati wal jamaa besojnë ekzistencën e tyre. Wa annahum ibadun makhluqun. Dhe janë krijesa të Allahut subhanahu wa ta'ala, të cilët e adhurojnë Allahun azza wa jalla. Khalaqahum Allahu min nur, i ka krijuar Allahu nga drita. Wa hum dhawatun mahsusa wa laysu umuran ma'nawiyya. Melaikat kanë qenjen e tyre. Nuk janë gjëra kuptimore. E mira të quhet melek, angel. E keqja të quhet shejtan. Pra, nuk janë çështje që kanë lidhje me vetëm të thuash kuptimi i mirë t'i japësh emrin melek dhe kuptimi të keq t'i japësh emrin shejtan. Se kështu bëjnë aqlanijunët, ata të cilët shejtanojnë logjikën, i largojnë njerëzit nga besimi me kurthët e tyre. Melaikët janë krijesa, kanë qenjen e tyre. Janë ekzistues me dhe kanë qenjen e tyre. Nuk janë gjëra kuptimore. E mira baraz me melaikë, e keqja baraz me shejatin. Këto janë gënjeshtra. Wala qiwa khafiyya. Nuk janë forca të fshehta. Wa hum khalqun min khalqillah. Janë krijesa nga krijesat që Allahu Azza wa Jall ka krijuar. Yaskununa as-sama, banojnë lart në qiell. Wal malaikatu khilqatuhum azima. Malaikat, krijesa e tyre, krijimi i tyre, trupat e tyre janë të mëdhenj. Minhum man lahu janahani. Pra malaikave ka që kanë dy krah. Wa minhum man lahu thalatha. Pra tyre ka që kanë tre. Wa minhum man lahu arba'a. Pra tyre kanë që kanë katër. O minhum men lehu aktharu min dhalik, dhe ka prej melaikeve që kanë më shumë se kaq. Wa thabata anna Jibrila alayhi salam lehu 600 janah. Ka ardhur në argument të sakt se Jibrili alayhi salam ka 600 krah. Wa hum jundun min junudillah, jan ushtar nga ushtria Allahu subhanahu wa ta'ala. Qadirun ala tamathul bi amthal al ashya والتشكل بأشكال جسمانية حسب ما تقتضيه الحالات التي يأذن به الله سبحانه وتعالى
Melaike dhe Allahu Azza wa Jall i ka dhanë mundësi që të marrin pamje të ndryshme. Por kjo ndodh vetëm me lehen e Allahut subhanahu wa ta'ala. Paraqiten me pamje të ndryshme ashtu siç është e nevojshme në atë që Allahu Azza wa Jall i ka dhanë për të leje. Wa hum muqarrabuna min Allah wa mukarramun. Janë të afruar tek Allahu subhanahu wa ta'ala, janë të afërt me Allahun subhanahu wa ta'ala. Janë të nderuar. La yusafuna bi dhukurati wal unutha. Nuk cilësohen si meshkuj apo femra. Wala yatanakahun. As nuk mardohen. Wala yatanasalun. E as nuk shtohen. Pra, nuk lindin. Wal malaikatu la ya'kuluna wala yashrabun. Malaikat nuk han, e as nuk pin. Inma ta'amuhum at-tasbihu wat-tahlilu wala yamallun. Malaikat as nuk han, e as nuk pin. Ushimi i tyre është tasbihu. Pra, fjala subhanallah, dhikri Allahu azza wa jalla, wat-tahlil, fjala la ilaha illa Allah. Wala yamallun, nuk mërziten nga dhikri Allahu subhanahu wa ta'ala. Nuk i kapat ato velenia nga dhikri Allahu subhanahu wa ta'ala. Wala yafturun, as nuk lodhen. Wala yata'abun, nuk reshtin nga dhikri Allahu subhanahu wa ta'ala. E as nuk i bjen dëshira, interesi për këta adhurim. E as nuk lodhen. Wala yattasifuna bil husni wal jamali wal haya'i wal nizam, dhe cilësohen me mirësi, bukuri, turp dhe janë të sistemuar. Pra, janë të mirë, janë të bukur, janë të turpshëm dhe janë të sistemuar. Wal malaikatu yakhtalifuna 'anil bashar. Malaikat ndryshojnë nga njerëzit. Bi annahum jubilu 'ala at-ta'ati wa 'adam al-'isyan, khalaqahum Allahu li'ibadatihi wa tanfidhi awamirihi. Allahu subhanahu wa ta'ala i ka krijuar malaikat që vetëm të adhurojnë Allahun subhanahu wa ta'ala, dhe në natyrën e tyre nuk bëjnë mëkat, vetëm i bindën Allahut azza wa jall. Nuk ka prej tyre kundërshtim të urdhrit të Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu azza wa jall i krijoi që të adhurojnë Allahun dhe të zbatojnë urdhrat e tij subhanahu wa ta'ala. Wa qala Allahu ta'ala anhum wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Allahu azza wa jall na tregon në Kur'anin Kerim dhe thotë: وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. Than Rahmani ka bër pra nga melaiket fëmi, ka nga melaiket që e ka fëmi të tij. Subhanahu, i lartësuar qoftë Allahu subhanahu wa ta'ala nga kjo çështë, se kjo është mangësi. Subhana bel ibadu mukramun, janë rob të Allahut të nderuar. Melaiket janë rob të Allahut azza wa jall, Robert Allahu subhanahu wa ta'ala e të ndëruar, adhurojnë Allahun azza wa jall. La yasbiqunahu bil qawl, nuk dalin me fjalë përpara Allahut. Nuk thon diçka që nuk kanë leje për të. Dhe nuk dalin me fjalën e tyre përpara Allahut subhanahu wa ta'ala. La yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun. Dhe ata me urdhrin e tij, me urdhrin e Allahut azza wa jall punojnë. Ya'lamu ma bayna aydihim. Edin Allahu azza wa jall se çka përpara tyre. Pra, çfarë ata do të bëjnë? Wa ma khalfahum, dhe çfarë ka pas tyre? Atë gjë që melaiket e kanë bërë dhe atë që do të bëjnë Allahu Azza wa Jall e din. Wa la yashfa'un, nuk bëjnë ndërmjetësim illa liman irtada. Vetëm se ndaj atij që Allahu subhanahu wa ta'ala është i kënaqur. Vetëm ndaj asaj që Allahu Azza wa Jall është i kënaqur. Wa hum min khashyatihi mushfiqun, dhe melaiket nga frika Allahut Azza wa Jall janë pra janë të friksuar nga Allahu subhanahu wa ta'ala, janë të friksuar nga ndëshkimi i tij subhanahu wa ta'ala. Wal malaikatu yusabbihuna Allah laylan wa nahara. Malaikat e madhrojnë Allahun azza wa jall natën dhe ditën. Wa yatufuna bil baytil ma'mur fi as-sama', do bin tawaf në baytil ma'mur në qiell. Wa hum yakhshawna Allah ta'ala wa yakhafunahu, ata e kanë frikë Allahun subhanahu wa ta'ala. والملائكه اصناف كثيره, ملائكه يعني grupime ose lloje të ndryshme. Minhum almuwakkalun bihamli al'arsh, nga ملائكه ka që janë të ngarkuar me mbajtjen e arshit. O minhum almuwakkalun bilwahy, dhe ka prej tyre që janë të ngarkuar me çështjen e shpalljes. O minhum almuwakkalu biljibal, dhe prej tyre ka që janë të ngarkuar me çështjen e maleve.
ومنهم خزنة الجنة وخزنة النار dhe prej tyre që janë kujdestar në gjenet dhe kujdestar në zjarë. ومنهم الموكلون بحفظ أعمال العباد ka prej tyre që janë të ngarkuar me ruajtjen e punëve e veprave të njerëzve. ومنهم الموكلون بقبض أرواح المؤمنين dhe prej tyre ka që janë të ngarkuar me marrjen e shpirtrave të besimtarve. ومنهم الموكلون بقبض أرواح الكافرين dhe ka prej tyre që janë të ngarkuar me marrjen e shpirtrave të jo besimtarve. ومنهم الموكلون بسؤال العبد في القبر dhe ka nga melaiket Allahu subhanahu wa ta'ala që janë të ngarkuar me pyetjen e robit në varë. ومنهم من يستغفر للمؤمنين ويصلون عليهم ويحبونهم ka prej tyre që kërkojnë falje Allahu subhanahu wa ta'ala për besimtarët dhe i lutën Allahut azza wa jall për ta dhe që i duan besimtarët. ومنهم من يشهد مجالس العلم وحلقات الذكر ka nga melaiket Allahut azza wa jall që marrin pjesë në mëzhliset e diturisë, në mëzhliset e dhikrit, fejhufunahum bi ajnihatihim i rrethojnë nxënësit e dijes, pjesëmarrësit në mëzhliset e dijes me krahët e tyre. ومنهم من هو قرين للإنسان لا يفارقه dhe ka nga melaiket Allahut azza wa jall që janë shoqërues për njeriu, nuk i ndahen atij. ومنهم من يدعو العباد الى فعل الخير dhe ka prej tyre që i thrasin njerëzit në vepra të mira. ومنهم من يشهد جنائز الصالحين dhe ka prej melaikeve që prezantojnë në xhenazën e njerëzve të devotshëm. ويقاتلون مع المؤمنين dhe ka prej tyre që luftojnë me besimtarët. ويثبتونهم في جهادهم مع اعداء الله dhe bëjnë pra shkaqet që ata të bëhen të qëndrueshëm në luftimin e tyre ndaj armiqve të Allahut subhanahu wa ta'ala. ومنهم الموكلون بحماية الصالحين ka prej tyre që janë të ngarkuar me mbrojtjen e njerëzve të devotshëm. وتفريج كرباتهم dhe për lehtësimin e vështirësive që binë ata në të. ومنهم الموكلون بالعذاب dhe ka prej tyre që janë të ngarkuar për ndëshkim. والملائكة لا يدخلون بيتا فيه تمثال ملائكت nuk hyn në shtëpi në të cilën atë shtëpi në të cilën ka skulptura idhuj wala sura as fotografi wala kel as që ka në të qen wala jaras as që ka në të zile wa yata'adhun mimma yata'adha minhu banu adam shqetësohen melaiket Allahu subhanahu wa ta'ala nga ajo gjë që shqetësohet prej saj njeriu pra shqetësohen melaiket nga ajo gjë që shqetësohen prej saj njerëzit. قال النبي صلى الله عليه وسلم ان البيت الذي فيه الصور لا تدخله الملائكه كثم بيغمبي عليه الصلاه والسلام ناتشتبي نتسين نتا كا فوتوغرافي نوك هن نتا ملائكه حديث يشتك بخاري ومسلم. وقال صلى الله عليه وسلم لا تدخل الملائكه بيتا فيه كلب ولا تصاوير نوك هن ملائكه ناتشتبي نتسين كا نتا تشن اس فوتوغرافي. Hadithi është e Buhariu dhe Muslim. Wal melaikatu kathirun, la ya'lamu adadahum illa Allah ta'ala. Melaikat janë shumë, numrin e tyre nuk e din vetëm se Allahu subhanahu wa ta'ala. Thot Allahu azza wa jall në Kur'anin Kerim, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Dhe nuk e din numrin e ushtarve të Allahu subhanahu wa ta'ala vetëm se ai. Wa ma hiya illa dhikra lil bashar. E kjo nuk është gjë tjetër vetëm se përkujtim për njerëzit. O qad hajabahumullahu ta'ala anna. Allahu azza wa jall i ka bërë të padukshëm për ne. Fala narahum fi suwarihim allati khuliqu 'alayha. Ne nuk i shohim malaikat në pamjen në të cilën ata janë krijuar në të. Walakin kashafahum li ba'd 'ibadi. Por Allahu azza wa jall pamjen e tyre e ka bërë që ta shohin disa nga robët e tij. Kema ra an nëbiju sallallahu aleyhi wasallam Gjibrila ala suratihi leti khalakahu allahu aleyha marrotejn si që ka pa pejgamberi aleyhi salatu wasallam Gjibrilin në pamjen e tij në të cilën Allahu azza wa jall e ka krijuar në të e ka parë pra Gjibrilin pejgamberi aleyhi salatu wasallam dy herë. Qala allahu te baraka wa taala wa laqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha e ka parë pejgamberi aleyhi salatu wasallam Gjibrilin dhe një herë tjetër e ka parë atë tek Sidratul Muntaha, pra në pamjen në të cilën Allahu Azza wa Jall e ka krijuar në të Xhibrilin alayhis salam. Wa qala wa ma sahibukum bi majnun?
Dhe në një ajet tjetër kuranor, thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, wa ma sahibukum bi majnun, e nuk është pra shoku juaj i çmendur, wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin, e ka parë atë në horizont të qartë, pra e ka parë atë Gjibrilin alayhi salam në pamjen në të cilën Allahu subhanahu wa ta'ala e ka krijuar atë. Ky është mësimi për sot për melaikët Allahu subhanahu wa ta'ala, shtylla e dytë e besimit, pra pas besimit në Allahu subhanahu wa ta'ala vjen besimi në melaikët Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe këtu e përfundojmë me gjithësin, subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.